Kush është Opi? Unë jam Opi. Opi ju ndihmon të shprehni mendimin e juaj për shërbimet që ofrohen nga institucionet e Republikës së Kosovës. Përmes Opit, ju mund të vlerësoni, a jeni të kënaqur me kohëzgjatjen e marrjes së shërbimit. Po me pagesën dhe sjelljen e zyrtarit, Opin mund të gjeni në pikat ku ofrohen shërbimet e administratës, po ashtu edhe online në faqen e Ministrisë së Administratës Publike. Prandaj, qytetarë të dashur, me vetëm disa klikime, ju kontribuani në ndryshime pozitive për shërbimet që ju ofrohen. Opi është zëri yt, shprehe mendimin tëndë.